si kur e din gjithë, për çka jemi shpërbly me vota, kur vjen puna dhe kur përna thuhet sot, që vetë vendosja, subjektit që është sot në qeveri, e ka bësh qeveri, ka fitu ka gjvota, të mos harojmë vota mbi vota, mas shumë të gjithmonë ka fitu Partia Demokratike, se ka fitu, pra ndaj ka qenë pushtet. E nëse thonë, ka pas keq përdorim me këto, është Partia Demokratika e që ka pru, deri në atë fasë që ka ndodhë ndryshimi pushtetit, ty falinderu demokratizimi që e ka bu Partia Demokratike. Ka marë tjetëri pushtetin, që është krej qasje tjetër, duke i falinderu Partisë Demokratike që ka kriju mekanizmin e zgjedhjeve fair demokratike. Kjo është më shtore. Jo vetë. Kish PDK. Ma tjetër. Me këtë respekt, domethënë. Me këtë respekt për fatunin. Po jam i bindur që fatuni nuk i beson plot dosanës që i tha më herët. Nuk më merr mend as i beson. Kurse i marr premtimet.